ndërsa tani do vinë këtu para nesh dy vogjushe shumë simpatike, njëra pas tjetrës. E para do vije mbesa e Dajes Osman, Albiona Geci me poezin Zgjohu Gjysh. E më pastaj do vije Agneta Gucati me një këngë Lavdi Dëshmorëve. Ti presim me një duar trokitje. Mos më ndo, andaj syt.